Temi mirëdita dhe mirë se erdhët në transmetimin tonë të drejtë për drejtë, si çdo mesditë do jemi në shoqërinë e emisionit me zemër të hapur dhe për t'i dhënë përgjigje të gjithë atyre që na kanë shkruar në rrjetet tona sociale të këtij emisioni, por edhe të specialistëve tanë. Do të vijojmë ditën e sotme me përballjen e Eglës, Natashës dhe Armandos. Për herë të parë Armando ka vendosur të thyejë heshtjen, të dalë në publik ditën e hënë ku kemi startuar këtë javë dhe sezonin e ri televiziv. Tashmë kjo familje është bërë publike, njihet nga të gjithë dhe do kemi protagonistë të tjerë të ngjarjes, ashtu siç ja u pohova dhe ju u premtova që ditën e hënë në mbyllje. Në fakt, mbas transmetimit të emisionit me zemër të hapur, protagonisti kryesor i asaj dite ka qenë zoti Enver, babai i Eglës, i cili menjëherë mbas transmetimit të drejtë për drejtë të këtij emisioni është ndier keq dhe në ditët në vijim ai është shtruar në spitalin e Kuçovës. Ne do të sjellim pamje të drejtë për drejta ekskluzive të zotit Enver në spital, por fillimisht ndiqni se çfarë ka ndodhur ditën e hënë. Ditën e hënë për gjithë ata që nuk na kanë ndjekur dhe janë të shumtë ata që nuk na kanë ndjekur për shkak edhe të mbylljes së sinjalit me datën 10 shtator që tashmë publiku e ka ndjekur me interes edhe në kanalin tonë në YouTube përballjen midis Armandos, nënës së tij dhe Eglës. Ndiqni materialin e përgatitur nga gazetari Ervisa Lula dhe rikthehemi së bashku në transmetim të drejtë për drejtë. E nisëm këtë sezon të ri televiziv me nusën dhe vjerën, të dyja në një tjetër përplasje publike në studio në emisionit tonë. Natasha dhe Igla nuk lanë gjë pa i thënë njëra tjetërës, akuzat të forta nga më monstruozet. Vjera akuzoi nusën se nuk është në gjëndje tjetë një nën e denjë për djalin e vogël, a dja jo shkon diri atje se akuzon hapur i shkrushkun se shikon filma pornografik me 5 vjeqarin. I themë, zoti doktor, shenjat e fëmis me fëmin prejdore, shenjat e fëmis janë këto, duke filluar i themë, që nga raja, që nga thika, që nga filmat porni që shikon me gjyshin, dhe fillon Argentini a thot trot, që po i thot Argentini, këto, dhe a thot fjanën si që është, Argentini, trot. Dhe unë dua një vizit intime të fëmis që unë të qetësohem, për ato që qëfa nga ka thënë neve argi për gjyshin. Gjyshin s'ka të drejtën bajerë, atje ku nuk e meriton të këtë fëmija im. Por arin të thotë fëmija që gjyshin më mba nërë se do të më hajë ka kanë, sepse është prej e fëmis dhe unë nuk mund ta më hojë këta. E tronditur nga akuzat, por me një tonë më të qetë nga ish vjera, Egla ka vendosur të përgjigjet kështu. Duhet t'i kërkoj ndjes t'i mati që po më ndjek në këto momente. Duhet t'i them që t'i e krenaria ime dhe pavërstisht baltës që hedhin bëty nuk do t'arin kur. Kjo zonjë lotoj. Ato që janë nëna duhet kupton që janë thjesht lotë kërkodili. Nuk janë lotët dhe një gjyshe. Sepse gjysha në momenti që meret vendimi nuk thot në sal do t'a nëzi jetën, do t'a bëj fer, do bredhës gjukatave, ashtu si që po bredhë dhe tani. Unë duhet të më lejtë të qetë rrisë fëmijën. Ku ta kërkoj këtë të drejtë? Për herë të parë, pjesë e këtij debati u bë dhe Armando. Ai zgjodhi të flasë me një gjuhë të ashpër, të ngjashme me atë të nënës së tij. Hodhi po të njëjtat akuza mbi zhvjerin, u përpoq të merrte rolin e burrit, i cili vendos pikat mbi, por me sa duket nuk ja doli dot. Ky fëmijë ka gjithë këto probleme. Fëmia ka nuk ka vetëm këto probleme, por fëmia ka një tërësi problemesh sepse ky fëmijë nga momenti që unë kam marrë në Sarandë, ky fëmijë është i shumë i avancuar në marrëdhënie, në llafologji dhe në marrëdhënie seksuale ndaj fëmijëve të tjerë dhe ndaj njerëzve të rritur. Më kërkon me doje mos gjithmonë fëmia, për sa kanë pasur sa më kërkon të shikoj filma pornografik. Jo, në qofë se ka liqë, ti nuk duhet t'i afrosh fëmis me milimetra. E ke shumë t'abit, do arim që nuk do t'i afrosh. Ti nuk do t'i afrosh fëmis me babaj. A i shtetë të dovej, nuk do t'i afrosh fëmis farë. Në ata vjen të shumë i shkirë fëmija. Ti nuk kemë shkandru njeri. Nuk kemë shkandru njeri. Nuk kemë shkandru njeri. Ja u zhjim të problem. Ja u zhjim të problem. Lufta vazhdon, por të lënduar i sa vine dhe shtoj në këtë histori. Gjdo të ndodh me voglushin, a do të ketë pashe me spalve?
Miqtemi, jemi rikthyer mbas i ndoqëm atë çfarë ka ndodhur në këtë fillim jave, drejt për së drejti, në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Të gjithë protagonistët janë gati në këtë studio, paneli profesionistëve është i njëjtë. Megjithatë, juria popullore gjithmonë kam thënë jeni ju, jeni krau, jeni djatë. Prandaj dua të falenderoj jo vetëm ata që na kanë shkruar në rrjetet tona sociale, por njëkohësisht edhe të gjitha portalet që kanë monitoruar emisionin Me Zemër të Hapur të ditës së hënë, ku kanë dhënë mendimet dhe opinionet e tyre në lidhje me këtë konflikt shumë të ashpër. Në fakt është konflikt midis të rriturve, por ne harrojmë atë më kryesorin, 5-vjeçarin argentinin, i cili është në një dilemë midis njërit prind apo tjetrit, midis njërit gjysh apo tjetrit. Çfarë do ndodhë me voglushin? Prandaj edhe një herë thirrje dhe vëmendje u tërheq të gjitha institucioneve që po më ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë, të marrin fatin e këtij voglushin në dorë. Ai ka nevojë për mbështetje institucionale, për specialistë të fushës nga të gjitha fushat, qoftë nga ajo juridike, qoftë edhe nga ajo emocionale, siç janë psikologët dhe punonjësit social. Nuk i marrin më kot rrogat e tyre në përzyrat ku punojnë, ato paguhen me taksat tona, prandaj kryeni vetëm, se t'ju them, vini dorën në zemër, nuk keni pse e vini këtë dorë në zemër, por kryeni vetëm detyrën tuaj. Me rrogën që merrni, me taksat që ju paguajmë, merrni fatin e këtij voglushit 5 vjeçar në dorë. Ju e kuptoni se sa e ashpër është lufta. Është një luftë që ka nisur shumë vite më parë dhe përsëri është ashpër, por dua të ndaloj tek teleshikuesit, tek ata që ne i quajmë krau joni djathtë, që telefonojnë, na shkruajnë, juria popullore. Të paktën në rrjetet sociale të emisionit Me Zemër të Hapur, në Instagram dhe në Facebook, 100% e publikut kanë qenë në krah të Eglës. Pastaj se si janë pozicionuar në rrjetet sociale të specialistëve tan, ato do ta zbulojnë vetë. Na ndiqni ditën e sotme, jemi në këtë përballje dhe menjëherë ju uroj mirëseardhjen. Natashës Armandos, përshëndetje, mirëseerdhët. Suksese. Edhe Eglës, përshëndetje, mirëseerdhët. Faleminderit edhe një herë që jemi me mua në këtë studio, sepse ke pasur një problematikë të ngjeshur gjithë këtyre ditëve. Do të flasim me teleshikuesin çfarë ka ndodhur ditën e martë në një proces gjyqësor, sepse zonja Natasha prandaj nuk ishte ditën e martë përballjush. Do flasim edhe për këtë, por ajo që më bëri më tepër përshtypje është që sapo kemi dal nga transmetimi i drejtë për drejtë së bashku, të gjithë së bashku kemi marr lajmin e shtrimit në spital babait tuaj, është ndier shumë keq, zoti Enver, apo jo? Si është gjendja? Më duhet gjendja për momentin. Siç e theksova edhe radhën e parë, ai është një njeri i ndjeshëm, edhe duke e ka përjetuar shumë keq këtë situatë. Madje ka 2 vjet që e përjeton si baba, duke më parë gjatë 2 vjetëve në përdyer të gjykatës për të drejtën time dhe tani si gjysh është një nuk di, një çmenduri ose një akuzë tepër e çmendur nga kjo zonjë. Un vetëm po ju them diçka. Është dalja ime e fundit publike. Po e bëj për respektin tuaj të zonjave të nderuara, për respekt të familjarëve të mi, dhe do përballem sërisht atëre me këtë zonjë në këtë televizion, ua premtoj kur drejtësia do të vendosi, ashtu siç vendosi edhe para një viti. Nuk do zgjatem shumë. Zonja ka ardhur radhën e parë, ka folur duke hedhur një lumë akuzash. Unë do të ndalesha vetëm në disa gjëra të vogla për juve, për zonjat e nderuara dhe për teleshikuesit. Vetëm me mirë kuptimin të ndekla, vetëm pas pak, sepse më duhet tek teleshikuesit të ndjekin, këto janë fotot e drejtë për drejta nga spitali, sa po morëm lajmin që babai Eglës ishte i shtruar. Kjo është momenti kur të gjithë së bashku kemi marrë këtë lajm dhe zoti Enver besoj se ka kaktërcyer Egla, apo jo, situatën, sepse më njoftoi nga regjia që është në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Do ta përshëndesim vetëm pas pak zotin Enver se si është ndier jo vetëm në rolin e babait edhe të gjyshit, por edhe në rolin e të akuzuarit. Po shtohen pikërisht viktimat në këtë histori dhe askush nga institucionet deri më sot nuk ka reaguar fare, edhe pse kjo ngjarje ka disa vite që po zhvillohet tashmë nga një studio televizive në studion tjetër. Me mua në studio njëti panel profesionistësh, por do shtohet pas pak edhe një tjetër psikologe që ka ndjekur nga afër rastin. Është fati mirë që e kemi pjesë të bashkëpunimit tonë, ajo është Aurela Agalliu dhe do jetë pas pak me ne në studio në një lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Zonja Nexhi Beqiri, avokate, dhe Lorela Garuli, pedagoge psikologjist dhe sidomos kryesisht psikologe fëmijësh. Atëherë, avokate, diçka të shkurtër ndoshta me një fjali? Sepse kam shumë të ngjeshur minutazhin sot, me mirë kuptimin tuaj. E qartë, po, por të... Unë jam e idesë që të regulohen gjërat, në që kuptim.
besimi më i madh është tek organet e drejtësisë. Dhe ka gjëra që ndonjëherë thuhen në studio televizive, por i ka përzejn kufijtë asaj që është normale. Në kuptimin ka dhe sekrete, jo sekrete hetimore kështu në kuptimin, po ka dhe gjëra që duhet të mbesim brenda familjes. Ka gjëra të paverifikuara, ka akuza po që s'janë të vërtetuara. Bën ekspertiza ligjore, ekspertiza psikologjike, njëkohësisht ekspertiza nga mjekë të ndryshëm, profesionist. Në kuptimin që duhet kemi pak durim të presim që të konkludojnë dosjet hetimore. Nuk mund të etiketojmë dhe nuk mund të vëmë fajsim mbi një person sepse nuk arrit dot në një studio televizive. Sepse duhet disa seanca gjysore, bëhen verifikime, bëhen ballëfaqime, merren ekspert videosh, ekspert psikolog, merren ekspert të fushave të ndryshme në mënyrë që drejtësia të jetë tamam drejtësi. Ajo që është me interes dhe e mbarova, në studio televizive është fenomenet, të cilat pavarësisht se lidhen me persona konkret, pavarësisht se ndoshta rëndojnë mbi këto persona konkret, të tre që janë në këtë studion tonë dhe të tjerë që janë brapa kësaj studio televizive, pra pavarësisht se rëndojnë mbi këta, ne na interesojnë që opinioni publik të lartësohet, qytetaria të ngrihet, që njerëzit të shikojnë përgjegjësinë që kanë në këtë jetë që ka për masa të tjera, ka modele të reja funksionimi, nuk është si ajo e 60, 70, 80 vjeçarëve. Pra në këtë kuptim, neve e shtrojmë këtë problem sot, por duhet të ruajmë pak privatësinë dhe gjërat që i shërbejnë dosjes hetimore. Mirë, nuk e di se si një konflikt familjar i këtyre përmasave të arrinë në dosje hetimore, është e pa kuptim, prandaj jemi në këtë studio, kaq vite transmetimit të drejtë për drejta çdo ditë, për të qarë hallet dhe problemet, pse jo, në përmjet komentit tuaj, ti japim edhe një rrugë zgjidhje si duhet shkojmë tek zgjidhja finale. Nuk jemi ne ata që zgjidhim problemet, ne jemi ata që i shohim dhe i prekim nga afër fenomenin, ti diskutojmë me protagonistët, por tek e fundit janë organet lizbatuese, ato që e çojnë më në fund drejtsin dhe historitë familjare të përfundojnë në dosje hetimore, kjo është e pafalshme për gjithë shoqërinë dhe për gjithë komunitetin e zonës nga ku vjen, edhe Saranda edhe Kuçova. Dua ndaloj pak zonja Nexhi për të zbuluar për gjithë ata që na ndjekin në transmetim të drejtë për drejtë. Unë gjithmonë teleshikuesin e kam quajtur crown tim të djathtë dhe tashmë me teknologjinë e re, me rrjetet sociale etj etj, nëpërmjet numrit tonë të telefonit të gjithë telefonojnë. E dyta, jo më pak e rëndësishme, keni qenë ju që edhe jashtë kufijve të Shqipërisë dhe sidomos nga Franca, më bëre me dieni, të kanë dërguar ndoshta edhe video që vetë protagonistët e kësaj ngjarje mund të mos i din ato lloj videosh që na kanë mbritur, ku protagonist ka qenë zonja Natasha, ka qenë Armando, ka qenë edhe Voglushi, 5-vjeçar dhe persona të cilët janë në jetën e këtyre zotrinjve, por që nuk do t'i bëjmë me dije për publikun sepse janë persona në jetën e tyre. Gjithsesi, sa e tronditur nga videot, por edhe nga sondazhi që ti ke bërë. Më shumë publiku më duket se kanë mbështetur Eglën edhe në sondazhet e tua. Me mua kanë qenë 100%. E para un mua më takonte ta bëj atë rol, domethënë kam hedhur një status në Facebook, në mënyrë që të tërhiqja, të testoje se si ishte opinioni. Dhe si asë një herë tjetër më parë, dhe kjo është mëse arsyshme, se është një problem që prek shoqërinë shqiptare në këtë status zhvillimit, jam bërë rreth 168 komente, dhe nga 168 komente, që jepin mendime të ndryshme, unë nuk i kam stimuluar, kam thëmë vetëm një herë që prisni, sepse organet e drejtësisë do të hetojnë çështjen, 164 kanë qenë kundër zonjës Natasha dhe marrëdhënies që ka krijuar ajo me nusën e djalit dhe me nipin, dhe vetëm dy zonja, edhe ato me kapacitet janë, të nderuara janë, edhe ato shtronin problemi që ndoshta Egla nuk e ka justifikuar si duhet rolin e nënës. Nuk desha të ndikosh as pak, për kundraz i kam lënë dhe ato kanë debatuar me njëra tjetën dhe nuk kanë qënë, si thuash, njërës parëndësi, kanë qënë zonja të cilët, edhe zotrin ka patur, po shumë pak, zonja që ndoshta kanë një karjerë, kanë një kapacitet, kanë mbaruar studime jashtë, punojnë institucionet të rëndësishme jashtë, unë i kam lexuar me shumë vëmendje në mënyrë që tisha e kujdesme sot për të dhënë dhe një mendim, si thuash, që do ketë mbështetje nga opinioni shqiptar. Ndoshta nuk janë mësuar shqiptarët që të hynë kaq thellë në probleme të tilla. Dhe meqense unë isha detyruar t'ju shpjegoja juve dhe t'ju tregoja edhe videon që më kanë dërguar, natyrisht mund t'ja tregoj edhe vetë Natashës me Armandon,
ishte një loj e, gjyshes me nipin në det e tjera që ndoshta mua, për gjykimin tim, është egzageruar. Është egzageruar në kuptimin që edhe dashurit me tepri, pa ekuilibër janë të dëmshme. Edhe pasionet e mëdha gjithë janë të kushtueshme. Rasti i sotëm është tipik që një dashuri me përmasa të mëdha dhe një këmbulje për ta patur untimën këtë nip, për ta bërë të time, për të më dhënë dashuri, ndoshta i ka kapërcyer kufijtë. Unë do ta vë në pikë pyetje, nëse është dashuri me përmasa kaq të mëdha si thoni ju, apo është një urrëtitje dhe një luftë kaq e madhe këtyre përmasave që ka prekur dhe duket sikur dashuria ndaj nipit është apo ndaj djalit është me përmasa të mëdha. Të kërkoj ndjes zonja Nexhi, do ta jap më një herë fjalën, e di që së bashku me Lorelën nuk e keni dhënë vendimin tuaj përfundimtar edhe në emisionin e kaluar, por dua të përshëndes protagonistin kryesor, ai që është ndjerë keq më njëherë mbas emisionit me zemër të hapur, është zoti Enver i cili pret prej disa minutash në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. E mirëpresim edhe atë, sepse është i akuzuar i kryesor në këtë puntat të sotme, por edhe jo vetëm, edhe në emisionin e kaluar. Zoti Enver, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje zonja e emisionit, përshëndetje dhe stafin tuaj të emisionit. Zotë e mverë, si ndjeni, se më intereson në fillimi shëndetje juaj dhe më pas kaloj me komente. Ju kërkoj falje se nuk ishem në emisionin në parëshën, që të dilim të bizetonim në telefon, pra së ishë në sore. Tani jam më mirë. Jemë më mirë. Jemi në gjëndje të apërbalojmë të transmitim të sotën? Më duhet të abuk të pyetje, nuk je në gjëndje. Do flasë, ja dhjë. Do flasë. Atër, na ke ndiku në emisionin e kaluar, ndoshta jo drejt për së drejti, por edhe në YouTube? Po, ma tregoj qupa. Po, si i keni pritur, si i përjetuat akuzat e drejt për drejta të ish dëndrit dhe të ish krushkës? Shiko, këto të gjithat janë sajesa dhe janë trillime. Mos të njëse dhe qupa i sjaroj, që nga gjyqe që ka bërë vetë, që nga Saranda, nga Pelin Gjirokasër, apo urdra mbrojtje që ka bërë, edhe i ka fituar nga drejtësia, pasaj vazhdoj më vonë me gruën time, që në ufë pasë dhe mi gruën time, edhe ajo drejtësia i dha të drejtën, esaj, po prapë me mua, dy erë kërkuar në urdra mbrojtje, brenda javës, dyja drejtësia, ja tregoj vendin atë zonje, se ku shështë, dhe i dha drejtësia që ku ishte, prandaj, unë të e më këshu, në përmjet televizionit duaj, shkurtim një se nuk do flasë, shumë, se ka drejtësi, unë të e më organet kompetente në që se në gjojnë, ose janë të punë, të veprojnë dhe të shikojnë dhe të nëzirin se ku që është mostra e këti dhe primi. Të nëzirin dhe të shikojnë fiturën e vërtet të mostrës. Ka e mërë kjo etiketim që ju sa po botë, ku është mostra në të rastë? Arte, unë të në të antirin të isia dhe në televizionin tuaj të jepet prap emisioni. Se që anë monster? Dhe të diskretohet mosra. Mosra e gjithë ka që bëjnë trillimet dhe dhullojnë atë njit që ajo i me di e di se si pojerit. Ate me të gjithë ato sakrificat të saja edhe telefonin kër janë dhjetë që flisin ata direkt me fjallin nuk suet, ose nduse që s'ka ku të vej, nuk në zirin një fjallë të mirë që të pysin. Unë i lutëm organeve të kompetente të zbardhin telefonatat edhe ato telefonatat të jetën në emisionin të uaj, të pregatitet një emision edhe të dalin fityra e vërtet, jam unë mostra apo eshte ajo mostra që eshte aty. Ajo nuk eshte men njerë. Nuk është nëmë, po lejë gjusë që jo nuk është. Zotë Enver, si është lidhja juaj me Argentinin? Mund të më përshkrua shpak me një pintuaj, si është? Unë fatë, si Enver, kam dy vajza. Të dyja vajzat, i jam munduar, i kam shkolluar, i kam në drejtimet e tyre. Fatkesia që ndodhi me trupën, ishte nga ata që kjo të rinë dhe rrugëve të unë më sa qatë e në shki. Po unë supo nuk e le rrugët, unë e kam me shpirt, e kam në tim, e kam rritu me shpirt edhe e kam me shpirt. Unë sa kam rronjë, nuk do rronjë. Fati supë të ta shikojnë mirë dhe ti jetë mirë, po ja që ndodhi kjo fatkesi e saj që... Unë do doja të dija marrëdhënien tënde me nipin, jo me vajza. Unë i lutën drejtësis, unë i lutën drejtësis, i lutën drejtësis, edhe njerë, në përmjet jush, që ta zbardhin të lojë.
arrene, këtë loj trilimi, edhe të dalin e vërteta, ta që mosëri, kush e shtë ajo zonje që kini ju aty, apo jam unë? Ju e quani skenar, ashtu se i ka quajtur dhe vajza juaj në këtë studio, apo jo? Gjithçka që po ndodh. Ju e keni quajtur një skenar të para përgatitur, ashtu si që i quajti dhe Egla. Po, po, skenari është i përgatitur, se për e tha, ajo i tha, një gëqa në të bëjnë njëve. Atërë, zotë e në verë, zotë e në verë. Baroj me Eglën, filloj me nëmën, Eglën, filloj dhe me babajnë të që. Edhe tha, unë dhe të të trejtë zvarën për burgje të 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 qënë juve. Ju kuptoj, zotë e në verë, duke qënë se kam të njëshu kohën televizive dhe do doja që gjithë protagonistët të flisnin, në këtë studio, si zonja Natasha, shu edhe Armando kërkon të ju bëjnë disa pyetje në qofë se ju kërkoni për bagë me tanë. Sepse shumë e rëndësishme është shëndeti i njeriu dhe më pas shëndeti juaj në këtë rast. Tani, në momentit e fundit që u goditëm të gjitha, u goditëm dhe unë, më falë se po për e kalonjë që ka te, kam i qenë të vogë në shpi, u akuzua dhe aji si kur kanë grenë një qenë. U mlodhën psikolog, një poligjor, e të gjitha në polici, 6 orë një që aji më rinde përjasë në polici. Kërkoni t'i përgjigje një pyetjeve të Natashës dhe Armandus, apo dëshironi t'largoni nga linja telefonike? Dënancimi t'a ka për Argentini, jo Natasha dhe Armandua. Në kjo se s'pranon në neve, t'ja bëni juve, ose psikologja. Ja, ta pysim, zonja Natasha, ta t'i gjojnë. Se është i smurë, jo përgjë. I smurë është dim e sa i smurë. Po, zotë i Enver, do t'i përgjigje një? Po, po. Më t'gjo, më t'gjo, më t'gjo. Unë me ata nuk dua asë të komunikojnë, asë të gjëjnë zërin, asë duhet e o shikojnë fityrën. Të falenderoj, zotë i Enver, që ishe drejtë përse drejti me ne, të uroj shëndet në ratë të parë dhe gjëra të përmirësohen, tashmë duhet flasin organet kompetente, e kemi bërthirje që në kryet të erës. Armando, në antjekë, Enveri nuk kërkon, është i smur nuk kërkon, flasë me ju. Nuk mund të detyrojmë Armando njëri. Gjithsesi, qëfar du të thoje Armando Enverit, dhe më pas më duhet kaluj pak të kipla. Në të flasin në tashë në fëllim, sepse do t'jap një përgjigje shumë të rëndësishme, zotin... Armando, të lutem, në këtë studio po flasin për Argentinën, apo jo? Pikërisht, atë të ardhur në jetë nga ty Armando dhe nga Egla. Ka ardhur dhe kam rritur në nga kam qënun e para, mamaja kam qënun, ajo s'ka qënë asë gjyshe, kam qënun mamaja nga 17 ditë, deri në 3 vjetë ka qënë Natasha, mama. Pastaj, ajo e lindi, ma hodhi, ma datre muaj, dhe unë kam që mamaja, e më të kam merituar asë gjyshe. Tani që kam arësh mamaja, dhe tani të tregoj edukimin, shëndetin. E ke këtu, e të drejtë, Armando, të lutem, më të bëjnë një pyetje. Një minut. E marë në disfavorin e Gjilës, edhe në favorin tuaj. Jo, jo, ne do pasim në raditetin. Në botë, kudo, do më thënë, nuk kemi vetëm ne që jetojmë, ku ka nëna gjyshe e tjerë. E mendojmë se ka gabuar në atë fillimet e veta, do më thënë, në marrëdhënin me fëmijën e veta. I ku mbaroj ajo, e pasoj ligji. Ja, ta, u thënë, ti e nëna, faleminderit Natashës, e ka përgjëm. Një minutë, faleminderit Natashës, që ma edukoj se kini dy orë intervjisë live. Faleminderit Natashës, ki ma edukoj. Që më bërë një fëmi të shëndetë që më javurova. Ta një këtë fëmi, pëse është ka ta ndisur kështu? Një minuta, të pjetje duha. E zëmë, do më sërë në unë, po si më supozoj që ka bërë gabim. Ta një nuk mundet të vua një njëri një gabim që ka bërë dikur të rjetëm. Ta një për e bën babaj gabim, për e bën tezja gabim. Këtu nga di një familje që është, familje du, nushë, ta një duhet të bëjmë kasim penal edhe tezes, edhe mamas. Po vazhdoj në favorin tua, gjithnja. Ju keni pretendime ta një për babajnë e... Pikërish, për babanë. Ose gjyshin e një për tuaj. Për babanë e gjyshin. Ne duhet të mësojmë që ka organe gjyqësore, që ka organe hetimore, që ka gjykata. Gjdo qytetari i Republikës Shqipërisë dhe ligje e ka të përcaktua një kosisht se kush ka të drejt që të denoncoj në rrasë se shikon që abuzit me një fëmijë. Pikërisht atë kemi për neve, ne kërkojmë shpejtësin, nuk këtu ka marrë me Armandon për shpejtësin e organeve të drejtësisë dhe hetimit dhe të prekurorisë. Oke, jemi shumë dhe akord deri tani. Këtër, vazhdo. Pra, urdhin e mbrojtës që kërkuat juve, kur baba, si dënuesi idealit, e hodhi poshtë. Do datë e mumëse, do datë e mumëse. Jo, s'kjarimin, do s'kjarimin. Atëheri jemi akoma në proces e timi. Pikërisht, jo kemi bërë kalzimin dhe me të urdhit mbrojtës. Atëheri ta vazhdoj që t'jemi të qafë, bravo, i ku kjo pjesë, po. Nuk dua unë që këtu, si thuash, nuk e pri roli, që ti ke faj, ti pa. Jo, s'ka faj, ta një e ka, drejtësia. Po i flasim hapur.
Gjërat po i flasim hapur në mënyrë që edhe juve t'ju ndihmojmë, por njëkohësisht edhe ata që na dëgjojnë t'i ndihmojmë. Urdhën e mbrojtjes të babait nuk e pranë, domethënë ju keni denoncuar, keni kërkuar, ja ta mbaroj, se nuk dëgjohet. Jo për gjë, nuk dëgjohet, skuptohet nga njerëzit. Pra, e kanë kërkuar dy herë brenda javës. Kanë kërkuar urdhër mbrojtje të babait, domethënë për të mbrojtur fëmijën, nipin nga gjyshi i tij, sepse është i dhunshëm. Gjykata e hodhi poshtë këtë gjë. Ju keni të drejtën ligjore për ta ankimuar brenda 5 ditësh kur nuk jepet urdhri mbrojtës. Ju në të njëjtën kohë keni denoncuar sepse keni parë ke djali juaj që nuk kishte sjellje konform moshës së tij, zhvillimit të tij psikologjik, fizik etj. Pikërisht. Atëherë Shteti Shqiptar i ka të gjitha mundësitë, të gjithë ekspertët e fushat të ndryshme, që të hetoj çështjen. Natyrisht nuk hetohet me një ditë, nuk hetohet thjesht me një deklarim, se dhe djali tani është një 5 vjeçar, nuk është një madhor 18 vjeç që mban dhe përgjegjësi ligjore për ato që thotë dhe ka formimin e duhur për të shprehur sakt. Atyre organeve hetimore i duhet koha për të parë nëse qëndrojnë këto akuza, që janë ju pretendoni se qëndrojnë për gjyshin e tij apo jo. Prandaj do t'i lëmë organeve hetimore kohën e vetë në mënyrë që ta shikoj këtë problem, se qëndron apo nuk qëndron. Ndërkohë, në lidhje me kushtet e Natashës, të fëmis, mund të sqarojmë të gjithë publikun, ka një deklarat që mban datën 30 gusht, në mos gabon, që thot që fëmija ka një sjellje shumë normale, që kushtet e familjes ku jeton fëmia janë normale, e tjera me radhë, që do thot nuk na shtron një problem. Nga i kemi këto, nga informacion? Zyra e nga komuna, nga komuna, atere, atere, nderuar avokate, mos të ham kohën kotë këtu, të dalin psikologët, ekspertët, policit gjyqësor, të gjithë të Kuqovës të ngrihen në këmbë këtu dhe të japin informacionin që mbajnë sekret dhe ku kanë dalë mbas 4 orëve, kanë dalë të tre ato fëmra psikologe duke qarë. Dhe ne këtu jemi të shqetësuar se pse ato kanë dalë duke qarë mbas informacionin që kanë marrë nga fëmia dhe deklarata e fëmisë. Po, atëri juve mund t'ju kemë thënë diçka më tepër se sa kanë shkruar në raport. Neve sa kanë thënë asë dhe një gjë. Nuk kanë thënë gjë. Jo. Ne fam të ishin të shqetësuar, qenë të shqetësuar dhe kanë dalë duke qarë. Jo, ashtu nuk është mos. Dhe unë kërkoj një raport. Pse nuk kanë qenë shqetësuar për ju, po kanë qenë të shqetësuar për regnë? Pse mendon se jo, po ju kanë për regnë? Nuk e di. Dajë nuk kam marrë këtu dhe kërkoj specialist që ju ma morë si për ofendim dhe që tashë e nderuar pedagoge. Kërkoj dhe specialist të tjerë të marrë një grup, jo nga Kuqova. Në asë një mënyrë. E ke këtë të drejta? Ndaj ka marrë një këtu unë. E ke këtë të drejta këtë atjere? Ende për avukate, unë përda këtu. Për të të reguar si dyrë. Unë ka marrë për shqecime dhe Argentinë ku marrë akët këtu. E ke të drejta? Që po po në Argentinë. Ti mund të kërkosh gjatë procesit e ti morë procesit gjysor tjera që të përjashtohet të dokumente. Êshtë shumë rëndësishme gjatë kohës që ka ndetur në Sarand nga psikologët e Sarandës, unë s'njëhja asë një njëri. Psikologët e Sarandës, jo janë psikologët e Sarandës, drejtoresha e punës sociale. Mirë, Egla, të për një pyetje zonjës Natasha, ju pretendoni se rritin e Argentinit nga 17 ditësh, dherë në 3 vjeç e keni rritur ashtu si që duhet. Në kopës, po. Në kopës. E këtë gjitha. Ndërkohë, të lutem shumë, po. Kam një vërtetë. Të kujt viti? Të kujt viti të 2017. Të lutem shumë, merri atë se ka të gjitha kërkaj kur është shoqëruar fëmia. Atë e pyesim vetë drejtoreshën e kopshtit e bëjmë një lidhje telefonike. Jo, jo, ti ke këtë. Të lutem shumë se ti ke. Ka falsifikuar firma. Ka falsifikuar. E po që ka të merresh. Shoqë ngushtu. Balbona Mehmeti, është shoqë ngushtë e saj që shikojnë fingjatat në 4 orë deri në telefon. Dhe Tesha Sarandu është shoqë ngushtë e saj me të dy të njëjtë. Nuk e njoh fare. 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 Urdhro, ke thonë është çmendur. Urdhro. Atëherë i jep, atëherë vazhdo kërkoj ndihmë drejtësisë. Fare. Të vazhdoj hetimin. Të lutem bëj fare. Dua të flas. Dua të flas. Drejtoreshën e kopshtit ka shoqe apo drejtoreshën e kopshtit edukatore? Unë marr edukatore. Unë jam ato që ka qenë Argentini nga 17. Ajo është e njëjta gjë, është e njëjta ajo, drejtoresha dhe avokat. Edhe edukatore. Njëjtë. Valbon, a është ka? Të lutem, do ta deklaroj tani. Të marrim pikërisht edukatorët e kopshtit kush Argentini tani? Drejtoreshën e kanë kërkuar pasi ka deklaratë. Sarandës, ky zotëria e ka
personuar pas... Jo, do marim edhe të Kuçovës, nëse e kemi në dorë. Atëherë do marrësh të Sarandës. Atëherë kur kjo drejtoresh deklaron që Argentini që në kohën tuaj kur mbanit ju, apo jo, pa e vendosur gjë. Jo, mirë, tek jam në shitje. Nuk është edhe kë aty origjinale. Të lutem shumë. Urdhon, do më falësh tani, merre jetja me vull të njom dhe me vullë me shkrim të gjitha. E ke falsifikuar. Bon, po të mundohet ai pa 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 pa. Ta deklaroj ajo që ke falsifikuar. E ka deklaruar në gjyqe ke falsifikuar. Të lutem falsifikime. Nuk merrem ne falsifikime. E ke falsifikuar. Urdhon. E ke falsifikuar. Unë e ke falsifikuar. E ke falsifikuar, të dali e ke falsifikuar. E shiko që datën të lutem. Do t'i qoj në flekë për arinë, do t'bëj dhe kazinë dhe natë në akuzën që më bërë. E ke falsifikuar. Po t'i ke personuar drejtoreshën e kohës. Pas e karë në gjukatë, e ke personuar. E ka personuar. Lidheni direkt, e ka personuar drejtoreshën e kohë që t'i zotëria këtu. Lidheni me zonjën Valbona. E ka personuar. Jemi lidhur? Ju lutem regjia një konfirmim në këto momente, në qofse jam lidhur me zonjën Valbona. Natasha, urdhron dhe Natasha pediatrin. Të lutem, Natasha pediatrin. Urdhron dhe Valbona ku ka ritë për shokyruar me vendimin e përkoshën. Të lutem. Urdhron dhe fotografin, e tjetër së dhunduse në shtëpi, që fëmin e mëson, se ku do futet organi dhe kushtimi është organi. Ti je po, edhe këtë me video. Ti je këtu, ti do të futet. Lutem bëni na tash. Ti je çmendur. Ti je çmendur. Lutem se ligji nuk e di. Ti le të dalë gjë këtu diku. Ti më thon fëmijës. Ti më thon fëmijës organet ku vendoset në banesën e saj. Atëre, ju lutem regjia, kalojmë në një hapësirë publicitare. Nuk mund të vazhdohet kështu kur video dalin në publik dhe ndiqemi dhe mund të gjobitemi nga të gjitha institucionet. Është normale. Ne jemi rikthyer në transmetim të drejtë për drejtë, duke ju kërkuar edhe një herë për ndjesë për ndërprerjen e menjëhershme duke dhënë spotin publicitar për pamjet që ju pat në këtë studio, duke shpresuar edhe me ndërhyrjen e të gjithë drejtuesve të Televizionit News 24, do të mundohemi që tonaliteti i zotrimve në studio dhe fyerjet të mos bëhen tashmë në publik, të mos japim këtë mesazh, kanë humbur ekuilibrin të dyja palët për hir të së vërtetës. Megjithatë, premtimi është bërë që tonet e ashpra dhe ngritjet nga vendet përkatëse drejt tryezës së profesionistëve nuk do ndodhi. Do mundohemi ta moderojmë ashtu siç duhet dhe të japim mesazhin siç duhet tek publiku. Kemi kërkuar nga palët të mos shfaqin asnjë video të voglushit në publik për të identifikuar voglushi. Tashmë kur ne nuk arrim të menaxhojmë dot transmetimet tona të drejtë për drejta për shkak të kësaj lufte të ashpër, imagjinoj institucionet që duhet ta zgjidhin dhe të marrin në jetë në dorë jetën e atij voglushi, të lutem bëheni sa më shpejt të jetë e mundur sepse Argentini ndodhet në një rrezik të madh në rryma shumë të tensionuara midis familjes së nënës ku jeton së bashku me gjyshin dhe me nënën, por edhe në familjen e gjyshes ku është rritur deri në moshën 3 vjeç. Ju lutemi bëheni këtë gjë vazhdimisht, po ju lutemi për të bërë punën tuaj asgjë më shumë sesa puna juaj ne nuk kërkojmë. Armando, ke kërkuar të marrësh fjalën dhe të menaxhosh situatën. Na ke dhënë fjalë burri i vetmi midis dy femrave të jetës tënde dhe do donim të të kishim sa më korrekt, por drejt për së drejti, ashtu siç u bëra me dije pak çaste përpara se ta mbyllnim ashtu transmetimin ton për të kaluar në spot publicitar të detyruar, kam zonjën Valbona e cila ka qenë edukatorja e kopshit deri në moshën 3 vjeçare në qytetin e Sarandës ku Argentini ka jetuar me gjyshen. Zonja Valbona, përshëndetje. Përshëndetje. Ishim të detyruar të shkëputeshim, të kërkojmë ndjesë se ke pritur minuta të tëra në lidhje të drejtë për drejtë telefonike. Si e ke njohur ti voglushin, në atë kohë 3 vjeç, sot është 5 vjeç, sa i tensionuar ka qenë ai, si rritej nga gjyshja, sepse këtu kam, për sa i përket një detajim me tuajën si drejtoreshe kopshit, për sjelljet e fëmijës, nuk e di nëse kjo është zonja Valbona shkresa origjinale apo jo, kemi dy shkresa, ku njëra thotë që fëmia ka qenë i tensionuar dhe një shkresë tjetër që fëmia ka qenë i qetë. Gjithsesi, për juve fjala. Po. Fëmia Argentin Kumarakun është paraqitur në kopësh në muajin në fund të muajit janar, të vitit 2017. Ndërkohë që ishte regjistruar në muajin shtator, por vetëm për 3 ditë frekuentoi kopshin. Pasi e mori ëma. Dhe në fund të muajit janar, ka qenë shumë i qetë, normalisht. Të gjithë fëmijët e tjerë luante dhe ishte i përfshirë në lojë, edhe në mësim.
ndërsa në datën 13 shkurt, sepse unë momentalisht jam në Kokush dhe kam të para shkresa dhe dua të flas në bazë të shkresave dhe jo të mbaj anën as të Eglës dhe as të anën të Gjyshes. Më kupton, unë jam në atë të vërtetën që ka ndodhur. Po. Nuk dua të dhe në atë të gjithmonë në krahun e fëmijës kam bërë gjithmonë më të mirën për fëmijën e vogël. Dhe Argentini shfaqi në datën 13 shkurt sjellje të pahishme në Kokush. Më kupton, në momentin që luante me shokët, i shfaqi këto sjellje dhe vënë në djemi Gjysha. Po kështu vënë në djemi edhe të jëmën e cila ka qenë në Kokush prezent në 13 shkurt, pasi kishte një Gjysh në para. Dhe... Këto kanë qënë, më pasë në blokë komisioni, bashkë me psikologe, dhe punojnë të sociale, dhe ato kanë bërë një vlerësim psikosocial të fëmijës. Ku thua, një argentin të mara, ku frekuenton kopshin nëmër 3, kjo fëmijë në 10 ditë që në 2 të muaj të shkurt që faqë të tjelje jo të ishme. Fëmija karakterizoj nga mungesaj të qëndrimit, agresiviteti, mungesaj socializimit, dëmtim të objekteve të ndryshme, griste, fyën të shgërëtëse, shqetëson të shokët, nuk i bindej regullave, shfaq të luhati emocionale, tolerantë të ullët nda e frustrimit, shpërtime të zemërimit, e cila vjetë rrët të vjenë në kontakt me të tjerët. Pra, ne kërë unë si drejtu të kokshit, kërkova që të ngrije këtë komision që unë të dhja se si punoja me fëmijën, po kështu dhe gjyshe janë shti. Sepse në atë periuk që e kisha unë fëmijën në Kokush e mbanë të gjyshe janë, nuk e kishte e mëman. Më kuptoni? Më pas të mori e mëman, në muaj e mëman. Zonja Valbonan, qëfar lidhje keni ju me Eglantinën? Me Eglantinën asë një loj lidhje të jeshtë prejnë fëmijën. Qëfar lidhje? Nuk keni asë një loj lidhje shëqërore? Jo, lidhje shoqërore jo, pake, që kam ruaj të raporte për sa ishte Argentini. A të kanë në shpituaj, që kur Argentini që janë kuaj të kanë që hajpi në shpituaj. Akuza nga babaj Argentini dhe nga gjyshja vjen që Egla është stërëhuar në shpituaj dhe e keni të kaluar atë mardonje në disë edhe robat që ka veshur i tuaj, të tuat kanë qënë të arditi. Dhe fustani që ka vesh të arditi është fustani jasaj. Sarandjotes. E lulle, është fustani jasaj. Gjyshja dhe Armandua, brandaj fëmijës, kanë fatur raporte shumë të mira me mua në momentin që djali ka qenë në Kokush. Po kështu dhe unë kanë fatur raporte shumë të mira me të jënë në vetë të mësue nga gjyshja në brandaj, mos e lejo fëmijën të kontaktoj, unë e kam djesë si nënë të të janë vetë nënë, e kam lejuar Argentinin të komunikoj në Viber me të jëmën, kam bërë punën më të për nga që duhet të bëja, kam janë gjëndur Argentinin të si nënë. Zonja Valbuna, dhe një pyetje tjetër kam, jeni kërcënuar në njërë nga familia Kumaraku ju? Nga familia Kumaraku? Po, jeni kërcënuar në njërë? Në momentin që u dha i vendimi gjyqis, që jasë i erdi, por jo, unë da një tish nuk patë ndo një problem. Nuk patë të ndo një kërcërim. Unë absolutisht, me thonë... Një pjotit për shkresën e parë që është dhënë bashkë me vendimin kur e linga Kuçova. Shkresën e të shkresën. Të ljudem shkresën originalin. Originalin. Shkresën originalin. Me vullat e njëma, me dy vullat. Të edukatorës. Që thotë e Glantina është falë të. Jo, jo, oke, që është fatë, po. Ma gjej pak... Me familje e djallit... Ja, aty, në të vërë. Ma gjej pak dorinat, të gjitha dorinat, të lutëm. Të gjendë të shkri sa originalit. Urdra, urdra, ja, jeta. Urdra. E gjete? Jo, jo, urdra. Urdra gjete. Këto të dyja. Kura Glantini bajti, fillojte nga smot e frisë, po. Ate, Zonja Valbon, kam Saran data 3 prill 2017. Vërtetoj se Argentin Kumaraku me largimin nga kopshi nr. 3 për 3 muaj me paraqitjen e një vendimi të gjykatës të datës 29.9.2016. Argentin Kumaraku largohet për 3 muaj dhe kthehet përsëri në fund të janarit me vendim gjykatës të datës 21.12.2016. Pas kthimit në Kokush, Vurare dhe u shqetësova për veprimet e tij. Imitonte veprimet e një të rriturit duke më shtrirë fëmijët në shesh, ipte mbi ta dhe lëvizte duke më thënë faleminderit. Po. Gjëra që si them dot në publik, me shqetësimin më të madh që kisha bisedova me të atin, Armando Kumarakun dhe Gjyshen, të njëtin shqetësim kishin dhe ata, të cilët këto veprim të Argentin Kumarakut, me përpjeket e tyra i me kalimin e kosë, e humbi këtë sjellje. Tashmë,
përsëritet shumë rrallë nga ky fëmijë. Në fakt, kjo është i datës 3 prill 2017, ndërkohë un kam 4 maj 2017, zonja Valbona. 4 maj, 4 i 5-ti, 2017, në bazë të shkresës së dërguar nga ana juaj, për marrje informacioni, konfirmim, saktësim, unë drejtore e kopshit, numër 3 Saran, ju informoj, se në asnjë moment dhe në asnjë rrethan, nuk kam lëshuar vërtetim apo deklarat, ku unë jam shprehur se sjellet e pajishme të fëmijës në Kopësht, vinë si rezultat i keq mësimit nga ana e nënës së fëmijës si rezultat i ardhjes nga Kuçova. Përkundrazi, fëmia është paraqitur në Kopësht më datën 26 janar dhe sjellja e tij fillimisht ka qenë e mirë. Sjellet e pajishme fëmia i shfaqen në 10 ditën e dytë të muajit të shkurt. Mund të më thoni zonjë dy shkresa nga ju, si ka mundësi të besojmë të parën apo të dytën? Ajo në tel benetash. Një nga psikologët e kësaj studie që kanë ndjekur nga afër pikërisht rastin e Argentinit të vogël dhe të dëgjojmë se çfarë ka për thënë Aurela Galliu në lidhje me gjithë këtë histori. Atëherë Armando, është psikologja jo. Del çdo ditë në këtë televizion. Ne kemi marrë pedagogën e psikologjisë që merret pikërisht me fëmijët, por ndërkohë dhe Aurela ka një po, që jemi në studio i herë dhe që kemi gjëra për të thënë, pastaj do ta dëgjosh Armandon apo kërkon të japësh mendje? Je i qartë? Je gati për ta dhënë mendimin? Po jam shumë i qartë që nga fillimi. Jo, jam i qartë që nga fillimi i herës të vendosim ca pika mbima. Atëherë, në radhë parë ne jemi në një variant që duhet ta ne jemi në seancë gjyqi këtu. Kupton? Jo, po. Nxjerr ti letër, nxjerr unë letër. Ne që kërkuam tani. Ajo që është më rëndësishme se gjitha dhe se gjithë neve këtu etj. Është që fëmia tritet mirë. Pa. Dhe askush nuk ka interes në asnjë rast të hedhë balë dhe nuk duhet të ketë, për mendimin tim, interes që të hedhë balë të mbi as mbi emrin e nënës, as mbi emrin tuaj, as mbi babait, as mbi gjyshin ku fëmia jeton. Në qoftë se gjithë do të largohemi çik nga ky egoizmi jon. Flasim, unë nuk e vë ndyshim. Ose do lëm fëmin në dhomë. Unë nuk e vë ndyshim. Po. Dëshirën e mirë që ju mund të keni si gjyshe etj. Absolutisht dashurinë që keni që ai tritet mirë, ti jetë mirë, kujdesin dhe gjitha këto me radhë. Por në asnjë rast ne nuk mund, kur them ne, them ju, domethënë, të marrim të drejtën dhe të përbaltim njerëzit me të cilët ai jeton dhe nënën me të cilën jeton, mirë apo keq. Ky duhet të marrim vetëm mirë, do të themi që vazhdoni? Nuk do t'i themi të vazhdojmë, por mënyra se si, por mënyra un video ti kam parë, gjithë raportet e vlerësimit i kam lexuar, siç lexova edhe faktin që ka dhe disa raporte të vlerësimit psikoemocional të fëmijës në kohën që ka jetuar në Sarandë, që do të thotë, fëmia e ka një traumë emocionale, psikologjike. I ka ca siklete, i ka ca vështirësi, që i vinë si rjedhoje divorcit, që dhe këtyre, në vënd që ju të dini dhe t'i ulni, t'i amortizoni, t'i zbusni, më falin që vëse për ju drejtojmë juve, po jo, sepse, e kam me gjithë. Në raportin psikologjik, unë po flasë në parim, ju një sekundë, unë po flasë në parim. Në raportin që i kam dorëzuar unë, që ka vlerësua psikologja e qytetit Sarandës, ju më dilin në konkluzion se këj fëmi ka probleme? Jo, unë nuk dalë në atë konkluzion, unë ledzoj një gjy që e kanë shkuar kolegët e mi në Sarandë. Na ipni thelpin, më falin se ko, na ipni thelpin e vlerësimit psikologjik që ka bërë ajo psikologi. Që është okiruar në vendimin që ka bërë ajo psikologi. Dhe tjetra, unë tani kërkoj në mënyrë emergjente, i përjashtojmë dhe Natashën dhe Eglantinën, kërkoj në mënyrë emergjente, që në ditën që është dorëzuar fëmia në komisariatin e Kuçovës, aty kanë qenë 3 psikologë. I kërkoj urgjentisht, tani i bëj thirrje drejtorit të përgjithshëm të policisë, t'i japi urdhër të nxjerrin vlerësimin psikologjik të atij fëmije që kanë mbajtur 4 orë brenda në zyrë me atë fëmijë dhe çfarë konkluzioni kanë nxjerrë për këtë fëmijë. Dhe kërkoj me cistim arsyen që ato 3
gra, më thani se vonë, ato tre gra, kur kanë dalë nga sala, kur kanë dalë nga sala e vlerësimit të fëmijës, kërkoj arsyen pse kanë dalë me lot në sy. Atëherë, kjo është bisedë tjetër, jo, nuk është bisedë, kjo është kërkesë. Kjo është tjetër. Kjo është kërkesë, kjo është kërkesë. Kërkoj edhe merresh shumë mirë, po patjetër. Kërkoj në mënyrë emergjente vlerësimin psikologjik, vlerësimin psikologjik të fëmijës. Çfarë kanë kuptuar tek fëmia? Mos vall, mos vall. Ata kanë kuptuar një diçka që e përmend edhe ti radhën e parë me ato kukullat, prandaj unë kërkoj në mënyrë emergjente vlerësimin psikologjik të fëmijës që nga ato tre psikologët. Çfarë fshet pas këtij fëmie? Patjetër ke shumë të drejtë. Mbaron kërkosh... historia me mua, kërkoj në mënyrë emergjente vlerësimin e psikologëve. Ço si shfaqesh në telefon? Të marrin telefon, na po. Patjetër, ajo që unë si prind jam i shqetësuar dhe e kërkoj vlerësimin psikologjik më një herë çan do të fëmit. Ti dhe uroj që ta marrësh sa më shpejt. Po, jo, kërkoni ju si staf. Patjetër. Kërkoni ju si staf. Siç kërkuat pa patjetër. Mirë, drejtore, nuk kërkoj dot asgjë që se sprofundoi dot fjalën. Atëre mesazhi kaloi. Psikologjës do të kaloni mesazhin pastaj është tjetër gjë. Psikologe, një gjë. Unë ditë kam diçka. Momentin që morëm drejtoreshën e kohës, kam shumë të vështirë të flas me tre njerëz që flasin në sfond. Dakor. E kemi lënë ta mbarojmë. Do të mbarojmë. E kemi lënë që të respektojmë rregullat. Unë kam aq integritet sa nuk flas dot kur tjerët flasin, do të thënë, kështu që nuk preferoj të lejt flasin edhe kaq. Atëherë, ajo që unë mund të them, duke u treguar maksimalisht asnjëse në aq gjëra sa kam parë, që për hir të së vërtetës unë do ta them, jeni ju ata që më keni treguar më shumë gjëra dhe Egla nuk më ka treguar asgjë, që do të thotë janë video, janë foto, janë biseda që unë nuk kam se si ti di që janë të atyre personave që ju thoni dhe absolutisht nuk mund t'i marr për të mirëqina. Unë di të them diçka që gjitha këto që këto konflikte, këto tensione kaq të mëdha. E para duket qartë që fëmia është rritur, domethënë, sa tek ju, pastaj ka marrë regla e tjera e tjera. Vetëm këto mjaftojnë që fëmia të shfaq agresivitet, që të shfaq gjithë llojet e vështirësive që i keni dhe në raportet e mëparshme që ka dhënë drejtoresha e kopshtit në Sarand. Ajo që ju do duhet të bëni, të paktën nëse do mundeshit, unë them se është largimi nga një lloj egoizmi ose që e drejta ti takoj njerëz pal apo tjetrës, për të dashurisë, posesivitetit, për kujdesjes etj. Në asnjë mënyrë fëmis nuk mund t'i bëhen disa lloj pyetjesh. Nuk mund të merret informacioni ashtu siç ju mbas të ndonjëherë keni kërkuar ta merrni. Ka një jo nuk t'va, jo tani nuk t'va. Ka një mie një jo nuk t'va fare. Ka një mie një mënyra, ka një mie një mënyra se si profesionistët din ti marrin ato që ju kërkoni. Ti kërkon, jo, do ta përfundoj fjalën, të lutem shumë. Ka ti kërkon tre psikolog dhe ke shumë të drejtë, 3-30 pa që të marrin. Mënyra se si kanë qenë duar që dua të di raportin patjetër pra patjetër tani ti si prind patjetër ti si prind ke ti i pari të drejta detyrime dhe përgjegjësi pastaj kërkoja psikologëve dhe gjithë tjerëve në kuçon berat dhe në gjithë Shqipërinë ti si prind ke për detyrë që dhe kjo është një detyrë e patjetërsueshme që dhe në rastin se je ndar ke të drejtë detyrën fal të bashkëprindëroni në qetësi. Kjo i shkon dhe Eglës sepse unë nuk e di se si i flitet fëmis. Në asnjë rast fëmis kur prindrit ndahet nuk ju leverdis dhe nuk është në interesin e askujt që të hidhet balt mbi palën tjetër. Sepse prodhoni një fëmijë që tani ankoheni të dyja palët që është keq, ka qenë keq kur ishte me këta, ka qenë keq kur është me ata. Nuk ka rëndësi kujt të shfaj. Ju duhet keni interesin më të lartë, të dini të zbusni gjithë këto konflikte. Domethënë në këtë lloj përqasje që un pa sot tek ju, mund të vazhdoj me misione pafund, mund të vazhdoj 20 emisione dhe secili do nxjerr detajet e veta. Nëse doni të mirën e atij fëmie, duhet dini të gjeni rrugën më të mirë dhe të përbashkët, të bashkëprindërisë. Atëherë ju falenderoj shumë për vlerësimin tuaj. Kërkoj këtë moment në komisariatin e Kuçovës, në drejtorinë arsimore të Eglantinës, pasi Eglantina në emisionin e kaluar tha që Armando vjen në shkollë, më ka kërcënuar, andaj këtheja, tha që Armando ne kanë marrë telefon policia e Kuçovës për një kallëzim penal, e kanë marrë me detyrim të menjëhershëm dhe më kanë sjellë në Kuçovë. Ju lutem shumë, këto janë të gjitha mashtrime. Si këto, si të arsimit, si të policisë, dhe manipulimet që ka bërë me drejtoreshën e kopshtit të Sarandës, verifikohen shumë kollaj. Më kupton? Policia e Kuçovës është aty. Arsimi është aty. Unë nuk kam kërcënuar asnjëri. As në arsim, merrni një telefon tani live dhe pyetni. A e njihni këtë person? A ka ardhur ky person ka kërcënuar një herë Glantinën? Këto janë justifikime. Këto janë justifikime. Këtu kemi të bëjmë me një mashtruese intelektuale.
Po që ju e zgjodhët ta bënit nënën e djalit, apo jo? Po, ajo që një fatkeqësi që, që ka për ta vuajtur Argentinën këtë gjë, më kupton? Mirë, Armando do të thotë. Gabimet e mia dhe ta saj tashmangim këtë. Dua të bëjmë dije dy gjëra që janë të ndaluara në publik. Po. Videot pse nuk i shfaqim? Sepse Argentina është imitur. Po. Dhe madje ju ja keni përmendur emrin, mbiemrin Argentinë dhe keni bërë. Kjo është ndaluar në mënyrë kategorike. Ne nuk do jim të drejtën do mi reklamojnë të tjerë. Ne nuk bëjmë se ç'bëni ju. Pastaj duhet merreni me prindin tjetër. Ju thatë që tre psikologë kanë marrë në pyetje dhe duan vlerësimin. Po, ku janë ato psikologë? Do të bëjmë me dije. Janë me Eglantinën? Të lutem, Armando, të lutem. Urdhri psikologut e ka të ndaluar ligjërisht që psikologët që bëjnë një vlerësim psikologjik, po, të na japin në media. Kështu që nuk ta plotësoj dot. Mesazhi ka kaluar tek urdhri psikologut. Psikologët duhet, psikologët duhet t'ia udhëzojnë juve prokurorit dhe gjithë organeve ligjbatuese. Edhe videot nuk i shfaqim në publik, ama unë do t'i bëj me dije teleshikuesit që unë vet, stafi im, drejtuesit e këtij televizioni, zonja avokate dhe zonja psikologe i kanë parë të gjithë videot që ju keni vënë në dispozicion, por që nuk mund t'i shfaqim për publikun e gjerë. Kjo është për të mirën e fëmijës tuaj. Dakor. Atëherë, mirëprisim edhe një tjetër psikologe, ta marrim këtë psikologën, do t'ju jap fjalën edhe do ta mbyllim më pas. Alo, përshëndetje Aurela. Përshëndetje Evit. Po. Pse ke kërkuar të bësh pjesë e këtij diskutimi në këtë studio? Atëherë, së pari dëshiroj që ju përgëzoj juve zonjën Ezi Lorelo në misionin kaq të vështirë që kanë ditën e sotme me këtë emision që ka ngjall vërtet një impact shumë të madh në audiencë. Arsyeja pse unë sot jam kërkuar të jem pjesë e emisionit në linjë telefonike është fakti sepse duke qenë se ne kemi marrë një mision kaq human në emisionin tuaj e ditë, siç është emisioni me zemër të hapur, ndoshta në mënyrë instinktive kryejmë disa hulumtime rreth ngjarjeve që na demonstrohen dita ditës dhe për rastin e Eglës unë kam hulumtuar për sa i përket Eglës si individ, figurës së saj, por edhe familjes së saj. Unë do doja në fakt sot të dalë pro Eglës dhe dua që t'i them asaj të bëhet e fort, të më falni se unë kam shumë emocione, dhe të mos përrulet absolutisht përball tronditjes së saj të madhe për luftën kundër kundër bashkëshortit në marrjen e fëmijës. Do doja t'i thoja që si Egla ka shumë femra të tilla sot në kontekstin shqiptar, ku nënat përgjithsisht marrin role të rëndësishme në jetën e fëmijëve, një gjë që është shumë e dëmshme sepse fëmijët shqiptar nuk janë në rritur të pavarur, janë në rritur duke u dhehequr gjithmonë nga cilja prindërore, e cila ka demonstruar vazhdimisht ndikime negative. Si të është reasti sot i Armandit, ku ne kemi të bëjmë një individ të rritur, por indikusë në absolutisht nga nëna e vetë. Sigurisht do të toja diçka, një gjë që do të më duhet të mbështes dhe Lorelë në anën e saj profesionale, në një divorc, interesi më i lartë është fëmia. Dhe në rastin konkret, ju Armand dhe ju zonja Natasha jeni duke ndikuar negativisht në rritjen dhe edukimin e këtij fëmije. Dhe ja u them mirë, sepse zonja Natasha, drejtori, drejtësia, keni emocionalisht, po flasim emocionalisht, mos ngrini zërin, ju lutem. Zonja Natasha, të më dëgjoni deri në fund me gjithë respektin që kanë për ju si nën, si femër dhe sigurisht figura e një femre shqiptare për mua është shumë e smuar. Atëherë, në momentin që fëmija do të rritet, mos haroni... Unë kam nipin në dhunë, besa në një abjen të dhune, që më duhet të rritë mua. Unë kërka të shpëtoj nipin nga nga abjen dhe ku me jetan. Kini durimin të më dëgjoni deri në fund. Unë nuk jam njëri... Nuk më duhet të rritë në këtë moment. Tani në këtë moment unë dhe babai i Argentinit kërkojmë ndërimin e ambientit të Argentinit të jetë me nënën e tij. Nuk kërkojmë të marrin fëmin. Kërkojmë që fëmia të jetë i lumtur me nënën e tij. Aurela, të lutem, zonja Natasha, Aurela, a mund të ndrohet ambienti i voglushit për të jetuar me nënën? Kaç kërkohet? Si e vlerëson? Po, jo si profesioniste. Të lutem. Absolutisht nuk do t'ia kisha sugjeruar Eglës të ndryshonte ambientin e saj. Se teja kërkon një bashkësort jo i denj, një baba jo i denj, fëmija... Të lutem, Armando, Armando... Fëmija do të rritet dhe... Fëmija ashtoni, dhe nuk dhe ndosë ti se të rritë në dhunë. Nuk duhet të rritë fëmija në dhunë. Unë do kërkon një nështë të dovë shkota, të vetë në ambasadën Amerikane direkta. Aurela... Fëmija do të rritet dhe... Unë do shkoj në ambasadën Amerikane me të gjitha aprovat dhe atje do mimi përgjigje. Të lutem, të lutem. Kjo ndjenja e nëhetit që ju po ju qeni fëmijës
është shumë negative dhe ndikushme në sjelljen e tij dhe jo më pak do të jetë në anë të vetë. Ngritja e zërit është një formë dhurë, të lutem qetësoni. Hapo më mëhat. Nëse unë do të isha sot gjyqtare apo prokurore, ndaj ju do kisha kërkuar masa aresti sepse ju paraqitni sjellje agresive të punës. Kalove në ekstrem. Jo zonjë, zonjë. Zonjë. Atëre jete ti një nga ata gjyqtarët, je një nga ata gjyqtarë që nuk zbaton ligjet. Po do ishe gjyqtare. Po do ishe gjyqtare. Jo ti në ekstrem sepse për çështjen ligjore. Flet zonja Nexhi Beqiri, falenderoj. Jo, falenderoj Aurelën. Ti tregosh arrestimin. Ti bën një fjalë. Jo, arrestimi se mbroj një fëmijë të vogël 5 vjeç. Zonja Natasha, atë më thon se bash. Po ç'është ajo? Po ç'është ajo? Të lutem, të lutem nga ata u ndëmtuar për çështjen tuaj, të lutem. Atëherë zonja Nexhi. Jo, kishit një pyetje. Kisha një pyetje. Sipas vendimit të gjykatës, nesër babai do të vit marrë djalin. Sepse e ka të shtunën e parë dhe të shtunën e tretë. E merë të shtunën e parë dhe të tretë. Në orën 9 e merë nesër dhe duhet të dërësoj në orën 4 të djelen. Pra është mbi 24 orë. Unë jam shumë e friksuar që farë mund t'i buja jo gjyqe nesër. Babaj nuk e ndaloj kur. Të vi të atakoj sa her të do. Të lutem shumë. Unë kërkoj një analizë psikologjike dhe do t'a bëj një padi për këtë zonjë. Sepse duaj që ajo mos t'i afrohet fare fëmijës tim. Nërsa ty si baba... Po jarite. Ty si baba... Do t'ja rri. Sepse 29 vjetë në përgjyqe s'ke fituar asgjë. Se ty si baba, dua t'i esh baba i shëmbullor. As njëherë nuk t'a kam penguar dhe as njëherë... Ke një vit e gjysëm që në pengon më ardhënja me fëmijën. Nuk më nëzjerë fëmijën në telefon. Të lutem. Nuk më nëzjerë fëmijën një vit e gjysëm në telefon. Nuk më nëzjerë një fëmijën në kamerë. Të lutem. Dhe t'i rojmë kërkojnë dim nga zyra arsimore, nga policia që të vinë në banesën tënde. Ta policia vinë në banesën tënde. Para 4 ditësh ka vajtë policia në shpinë e kësaj. Dhe i ka thënë policit nuk dua ta ngrë telefonin. Po, e kam thënë. Është në sistemin e policisë kjo gjë. Doja ta përfundoj atë klasi. Sa herë, pa vendim gjykate, e ka ardhur, e ka marrë. Kam ndëtur me telefon, bi 20 herë bje telefoni, si që thasht dhe në orën 2, jo për të thënë është fëmija mirë, po është në nëpra fëmi, sepse do të gjeni në një kleçk për të hapur në një padit të reme. Më fa një sekundë, Leri, kleçka të një, ti maj bazë dashur, ti ke lënë fëmijën për të kujdeset në dhe baba jotë kur ke qenë në punë? Është në kopë është fëmija. Është në kopë është fëmija, se ka dhe një deklaratë. Që në bazë dite e mba mama e mba mama për kërti lëbis. Në bazë dite? A ka qenë në najote gjyshja që ka arrestuar? Në del një fatë, në del një fatë. Është për zyrën arsimore. është për zyrën arsimore. Para 3 muajsh kam marrë në telefon të Feridea kur kam qenë unë me urdhër mbrojtje. Dhe aty kam gjetur fëmin duke qarë në telefon, babi, ku mami nuk është tuja, andaj këtë e u qetësua. E, them Ferides. Zonja Feride, ku është kujdestare e fëmijës? Dhe më thot, ka qënë e shtun dhe e djelë. Dhe më thot, nënë e kësaj, se fëmija qante, do nda nënën. Dhe më thot, ka ikur me seminar, më thama, në Tiran. Seminar të shtun të djelë e Glantina Ago, që nuk ka klas kujdestari. Seminare... Ska klas kujdestari, sigurisht që ka, më të marun në praktis fëmijën dhe fëmijën në familjen të këtama e saj, edhe bën çepet e saj. Unë kërkoj që ky fëmijë të ketë kujdestare. Fëmia do shkojë me palën tjetër ditën e nesër. Çfarë ndodhi me këtë situatë? Nuk më interesojnë fëmia. Dëgjoj avokatin. Janë të gjithë të njëjtë. Dëgjoj avokatin. Armando. Unë kërkoj nga shteti, më mbroni fëmin, ju lutem shumë, të vlerësohet nga psikologët, mos më fusni në rrugë të gabuar. Të ndime kërkoj nga shteti, mua mos më fusni në rrugë të gabuar. Të dalë e vërteta, të dalë e drejta, çfarë ndodhi këtë fëmin bënë abadesë e gjyshit. Ju kam dhënë 16 video, 16 video që nga dita që ka marrë fëmin. Në rregull, e kleshtë, dhe kërkoj nga prekurori i përgjithshëm, që të nxjerri detajet si janë incizuar këto video, si janë bërë bizetat me ama në telefon, me fëmijën. Si janë punë jona ato. Këtë kërkoj nga se gjithë tjetër. Unë këtë kërkoj. Shumë e qarë. Ato tabularët, një të dy e janë. Unë këtë kërkoj nga prekuroria të faktojnë video fëmija që qanë e u lëret fëmija, të lutën babi mos më qote gjyshë dhe gjyshë më re. Bravo, atëre, më fa një sekundë. Jo, nuk se kam shukuat gjatë, se do lëviz, nuk jam se maceroj kjo. Unë kërkoj të ashti, në mënyrë emergjente dhe, po jathëm për të fundit se unë e bjullë të emisionin. Nuk dalëme për televizora unë. Ashtë, unë kërkoj të drejtën e fëmis tim, që këj fëmi të më mbrojt nga shteti, arsio e me nuk është që unë ti marë fëmi në nësë.
unë kam ardhur për të mbrojtur fëmijën. Kam ardhur të mbroj fëmijën, nuk kërkoj të marr kudestarin. Po mbrojeni këtë fëmijë sepse ky fëmijë ka shumë ankesa. Ka shumë ankesa. Ka një opinion të tërë që t'interesohet për fëmijën e vogël. Bravo, u kërkoj që ky fëmijë të mbrohet. Sepse jeni të njanshëm dhe këtë nuk ta pranoj dot. Edi pse? Sepse shikoj shenjat e psikologës bashkë me Eglantinën që lëvizin me sy. Jo, jo. Dhe u kërkoj psikologët e fëmijës. Ajo është ftuar, është ftuar, është ftuar. Por ajo ajo ndë nuk e një fare. Është ftuar, por është thëmë. Se ju jeni të gjitha fëmra këtu, edhe ato që bëjnë komente në Facebook, ne jemi vajzat dhe gra, ato nënat që bëjnë komente në Facebook, ato janë të gjitha nëna ose fëmra që flasin keq për familjen time ose për mua, janë nëna që janë o të ndara nga buri, o si karakter i eglës. Dhe unë po jap një mesazh. Atëherë e ke dëgjuar ditën e hënë, më ke dëgjuar dhe sot. I ke edhe në YouTube, ka thënë, merrni në dorë fatin e këtij fëmie. Shumë bukur. Unë tani këtyre prindërve që flasin dhe shkruajnë dhe shajnë në Facebook, po jap një... Pra aty ke të drejtë se kam thënë edhe unë atë. Po jap një përgjigje live. Të gjithë juve që keni shkruar ato komente të bukura, në ato fjalor shumë banal, po ja u kthej pas të gjithëve në familjen tuaj. Mirë, dëgjojmë zonjën Neçi. Këtu mbaron emisioni me mua. Edhe një pyetje tjetër. Një pyetje avokates vetëm. Të lutem, lexoj pak vendimin pjesën, sepse Glantiana e lexon për sprapi dhe nuk di që detyrat i kanë njësoj si prindër. Po, atëre, jemi në kushtet kur ka shumë acarim, ka shumë zëmërim, ka shumë inat, dhe normalisht kjo gjë ju gryen juve të gjithëve nga bronta, krijon energji negative dhe faktikisht në vend që me qetësi kishit zgjidhur shumë gjëra, ju e shikoni vetë që domethënë situata agravon, sepse aq më tepër kur bëhet fjalë për femrat, ndikon shumë dhe gjendja shpirtërore. Ne pam shumë mirë këtu dhe mua më vjen keq që gjendja juaj shpirtërore bëri që vetat e kalonit masën, kështu që kjo provon më së miri që një grua duhet ketë shumë argument, shumë logjik, dhe ato gjendje shpirtërore të mundet ta kontrolloj në mënyrë që gjërat të bëhen mirë. Ligji shqiptar i ka të gjitha gjërat të cilat favorizojnë, ose i thuash, i ka të gjitha procedurat. Ka një kod penal. Armando, ajo unë të temë. Armando me djalin se mbas vendimit ka një kod penal, ka një kod civil që rregullon në përputhje me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë që rregullon të gjitha marrëdhëniet juridike, sociale, psikologjike, gjithçka ekonomike midis njëri tjetrit. Sa kohë që kërkoj të marrëdhënie. Për sa lexova ndaj ka pas vendimin ta lexoj. Ja më dëgjoj pak Natasha, do dal atje ku ke kamerat. Shumë faleminderit. Ka një vendim gjykate e cila saktëson njëkohësisht dhe regjimin e prindërimit, që do thotë detyrimi ushqimor, sa herë do takohesh, sa ditë në pushim në vit do të rini bashkë me ju, etj. Ju keni me rakun deri tani, sepse të tjera t'ja zbatuar. Njeni i familjes, 158. Deri tani ju keni me rakun se ore pa orë, do më thënë, nuk e kini gjetur egrën pranë fëmijës. Është normale, sepse dhe po të ishte. Shtunë të dirë kjo nënë bratis fëmijën në shbandës e saj dhe largohet, që konë qefin e saj. Kam që nën vetë. Gjukata i ka dhënë kujdestarin. Jo, ajo të lej fëmijë të madhunoj ma gjyshe e të brevi ma rrugës të Tiranës. Dhe naturisht, kur kemi patur punë, kur kemi patur mbledhje, unë kam pat një komshie që i detyrohem shumë edhe sot, që mi mbatë të fëmijët në shkuptim. Që prindrit, ashtu si ti zgjo dhe maman për të kujdesur për fëmijën tuaj, pse jo dhe prindrit e eglës të mundet e interesojnë për fëmijën. Kjo nuk do kufizohet, ja prisi se kam barruar. Kjo nuk do kufizohet. Kjo fëmijë ka një vit e gjysmë që jeton në familjen e Glantinës. Më thuaj një vjersh, fëmija im nuk di një vjersh. Një minutë. Nuk di një vjersh, fëmija im. Egla, është një punojse, do të shkoj në punë, do të shkoj në mbledhje, në seminar, do aktivizohet diku, po dhe do argëtohet. Ja, ajo është, se çdo bëj ajo, 2 orë, 3 orë për qefin e saj, të bëj çfarë të doj. Nuk mundet juve që të vini kufizime në jetën personale të saj, apo jetën familjare të saj. Unë s'po vë kufizime në jetën e saj personale. Unë po vë kufizime në jetën e fëmijës tim. Nuk mundet ti të marrësh në 2 natës dhe të provosh ti që ash afër fëmijës vetë e tjerë. Mund të ndodhi një në 100 për mëratur kjo, sepse fëmija ka qenë me temperaturë. Ka qenë fëmija me temperaturë dhe më kanë njoftuar gjiton.
Jo kjo, më kanë njoftuar gjithmonë që fëmia është në temperaturë. Dhe nëna e fëmijës nuk qenë në banesë, po qenë në Tiranë, në orën 2 të natës. I lë fëmin, mamas, edhe babaj që i ka që të dy të sëmur. Edhe unë e kam lënë kur kam patë. I ka që të dy të sëmur. Sëpse nuk donja të mbisja kur nëse kisha rrëtër. Ore, një sekund, kjo gjukat. Kjo gjukat, kjo gjukat. Armando, kjo gjukat. I dha besimin, ke detyrime për punën? Po, do rish dhe jashtë punës ndonjëherë. Po. A pra, dhe ajo do t'i ketë këto detyrime. Edhe mbajmë në mendje, vemi të krasi tjetër. Ulim të vemi të krasi tjetër. Falni sekond, vemi të krasi tjetër se kuptoj që jini të gjithë projekt latinës. Po. Rasti tjetër. Ky fëmijë i vogël, që është kujdesaria e Eglantinës. Pse të më mbajnë mua fëmin në për lodra e për kafeterje, edhe në për makina, si që thot dhe fëmija, lodra, po në lodra do shkoj, do shkoj në shkoj, nuk ka të drejt as një personi tret, nuk ka të drejt as një personi tret të mbaj fëmin tim, as në shtëpi, që e le Eglantina, as në shtëpi, as me nëzënsit e sajt e lodrat, dhe as me ata shokët e Eglantinës, na fusi fëmija në makinë. Pytje shumë që dhe objektive. E kam e Eglantinës, e kam fëmija. Shiko, e, ju i digjok, tu është bet de facto. Tu bet, a ka rritor të digjok. Jo, në jo, uere onda të digjok i qa do fëtë ligjim, kuptam. Ju, unë ana, ju a i kuptoj këtë, që ju i një pro Eglantinës, sepse? Shikoni gjithmonë objektin e fëmrës, më kupton? Nuk është kjo. Më thuaj një rast, më thuaj mua një rast, që është ngritur një baba për të mbrojtur fëmijën. Nuk ka marrë për të mbrojtur fëmijën këtu majzën. Nuk ka marrë për të marrë fëmijën e Eglantinës. Po pse pas ke ti më shumë të drejta se ajo për atë fëmijë? Po pse kemi të drejtë? Sepse e kam rritur unë. Jo, e ka rritur gjyshja. Ai ka rritur gjyshja. Po kam qenë unë, kam gjyshja pra. Tani ka gjyshën tjetër. Bash të dy, po ka një gjyshje tjetër. Po ai gjyshi që na i dhunon. Se që ka çudi që kanë e lirë trimë gjyshën tjetër. Po dëgjoj të manipulojnë, ju manipulojnë gjërat që do të bëni. Unë jam mesazh publik. Kupton? Dëgjoni o shqiptar. Këto do të zgjidhni prokuroria. Ju mbuloni videot. Unë do të them një gjë. Justifikojeni, bëjni si të doni juve. Unë do të them një mesazh publik, një mesazh e po deshë të shuajni. Kërkoj. Mbroni nëna. Nga kjo zonjë të keni besim. Nga ato të dyja, jo. Çdo fjalë kësaj do zërvën dhe të ndimoj. Do vjen për qeshur? A nga të dyja, jo. Po atë publikisht dhe drejtësiat më dëgjojnë, lëri manipulimet e atyre dy zonjave, po dëgjoni këtë zonjë këtu dhe dëgjoni vetë fjalë kaq ka ti kjo. Kaq ka të ndimoj. Vazhdoni me drejtësi dhe lëni zonjat aty në përkarike. Largohet edhe zonja Natasha, pasi është larguar edhe Armando pak çaste më përpara. Mendimi i specialistëve dhe opinionistëve tan ishte pikërisht objektiv, ato kanë parë gjithçka. Megjithatë, nuk u shpranuar, të lutem. Jo, nuk mundoj, në qoftë se deri nuk do të hyjmë. Kishte të kemë diçka tjetër. Nuk mund të hyjmë. Do them nënave që kanë fëmijë, të ruajnë fëmijët dhe familjen nga Eglantina që shkruan me dyrat burrat e saj. Do të jetë në prokurori era të atyre burrave që kjo kërkon të lënë fëmijë jetim të tjerë. Ah, të lutem. Bravo. Të lutem. Edhe po e mbyllët, do të atem në kanat tjetër. Ka dalë jashtë Armando, zonja Natasha, nuk e kam përbaluar do të mendimi i specialistëve dhe opinionistëve tonë. Është i pak kundërshtueshëm, me gjitha të ishte mendimi tyra. Tani, zonja Nexhe, për gjitha ta që në ndjekin, nëse ne nuk jemi as për Armando dhe as për zonja Natasha, jemi për një audiencë më të gjërë. Armando, ke dalë jashtë, lutem nuk mund të hyjmë në studio. Me dëshirën tëndë të kam respektuar deri në fund. Atër, zonja Nexhe. Në respekt të gjithë shikuesve, në respekt të njerëzve që duan që shoqëria shqiptare të progresoj, në respekt të fëmijëve, ishte rasti më flagrant, jo se vepruan kështu, se kjo ishte me vërtet një gjë që s'ka ndodhur ndonjëherë në një studio, rasti më flagrant që abuzohet kaq shumë me një fëmijë, që në videot që kemi parë neve, jashtë kamerave të televizionit, shohim, do më thënë, që nuk di si mundet të veprohet me një fëmijë të tillë. Përgjegjësia është, si thuash, e këtyre njerëzve, sepse duket qartë tani, që janë kaq shumë të pasionuar për atë nip, edhe apo ai për atë djalë. Të gjithë i duan fëmijët
nipin mbesën e tjerë, por nuk mundet të jenë kaq protektiv, të jenë kaq posedues, të jenë kaq ngulmues, kaq kryengritës, kaq inatçor, kaq acarus, kaq, si thuash, mos përfillës ndaj këshillave, mos respektues të ligjit e tjerë. Unë dyshoj që çfarë ndodh mbas kësaj. Unë biles do të rekomandoja që organet e hetimit në Kuqovë, prokuroria, policia, të hetoj dhe në Sarandë, çfarë ndodh, çfarë historie është kjo, çfarë qëllimi fshihet në të vërtetë në bas kësaj historie, se kaq vjet edhe këtu në studio, edhe raste që na vijnë zyrë, nuk ka raste të tilla që të mundet luftohet me gjithë arsenalin dhe me gjërë më të ashpër, me rrugët më anti-fëmi në këtë mënyrë. Egla mund të ketë gabuar, e thashë në fillim, ka qenë e detyruar për të mbajtur punën për një arsye tjetër, e di vetë ajo dhe ndoshta ajo gjykon më shumë se sa mua, sepse unë nuk di shumë gjëra. Po dhe në qëfë se ka gabuar, nuk mund dhe do të që të paguaj të rjetën, por shkak të një gabimi që ka bërë ajo në fillim. Ndoshta s'është gabim, ndoshta ka qenë e detyruar, ndoshta nuk ka funksionuar martesa midis tyre dhe lindja ka ardhur e një fëmijë ka ardhur rastësisht, po s'do të thotë që ne pasaj të i tregojmë si bisha ndaj këtij fëmije. Kam reagimin nga jashtëkufimeve të Shqipërisë, është një zotëri që telefonon nga Italia me pretendimin që është psikolog, le ta dëgjojmë pra edhe versionin e gjithë atyre që na kanë ndjekur dhe vazhdojnë dhe qëndrojnë besnik të transmetimit të misionit Me Zemër të Hapur. Ishte një nga ngjarjet më të ralla të këtij emisioni ku të ftuarit largohen, nuk është hera e parë që e bëjnë këtë gjë, por ka qenë një përplasje verbale me tone shumë të larta dhe nuk është përballuar dot komenti i profesionistëve tan. Ndërkohë e mirpresim zotrin. Alo, përshëndetje. Përshëndetje zonja, jam Alfons Naçi prej Shkodrës, jam në Itali jetoj dhe punoj, jam psikolog për fëmijë e për të tan dhe e kam ndjekur rastin nga televizioni, po shikoj çfarë po ndodh në realitet. Diçka po më shqetëson, vetëm fakti zonja nona e djalit të vogël, ajo që ndodhet në studio, shumë e qetë, shumë kështu, po më përcjell një mesazh se diçka më bart në supë. Nëse vërtetohet ajo që pretendon baba i fëmijës, që djali vogël me gjyshin ka ndodhur ajo, ose nëse vërtetohet një fakt shumë i rëndësishëm, po i lëm teoritë e dënuar profesionit tonë. Nëse zonja në fjalë, është ka miqësi me të drejtën e kopshit, dhe ndonë vërtetohet ajo që pretendon baba që kanë hangër, kanë pi, e kanë shkujt, që kanë dashtë. Atëherë, po lumë dhe ju topë me djallin e vogël, apo së kuptoj që fa po më ndonë. Merë me punët më vajve, se fmit kanë punën e tyne. Më duket, rasti ti duhet po me një këndë vështrim tjetër. Jëtë jeshtë është djallin njoj, e duhet me bo di qka. E që me bo zojnë, në që fëse zëtënia e babgjyshi, ta ka bo një rast gjatë pilë, që me bo që se të dërësha e kopshin ka manipulu dokumentacionin, e këto janë mishë. Nuk jem në anë nësë kërkujt, por duhet i djali me dhonë një fajrë... Qëmë qika jo që ka tonë në jo? Po që në zotëri më falni? A duhet në një moment, thotë zotëria, të reflektojmë dhe të jemi pro Natashës dhe pro të drejtës së Armandos në qofë se vërtetohen të gjitha ato qëfar janë në thënë në këtë studio, në qofë se drejtoresha e kopshit ka kaluar në një hap më tutje me Eglën, kanë bërë një misi së bashku, kanë manipuluar atë raport që ne pam, në qofë se janë të vërteta që gjyshit diçka mund të ketë bërë me nipin, a duhet në një moment të i besojmë dhe Armandos të shpyetje zotëris? Po, inderuar zotëri, më duket në qofë se ke punuar në organet të drejtësis të shtetit italian, në qofë se të kanë thirur ekspert në do njerë, duhet të në ndimoj të thoshe diçka më konkrete. E para njëherë që këto nga ana e psikologëve hetohen shumë mirë. Njëkosisht nga ana e policisë hetohen shumë mirë. Do më thënë, arin deri atje sa mund vënë kamera vazhguse ku nuk e di asë njëri nga familja për të parë sjelljen konkrete të fëmijës, për të parë marrëdhënien që ku mund të ketë nona, babai, gjysha e tjera me radhë. Pra ndaj dhe ne insistuam kaq shumë që lëri një kohë, mos u peshonim mbi këto fëmijë të vogël, në mënyrë që organet e drejtësisë, organet hetimore, prokurorisë, policia, organet gjyqësore, deri ke përmbarimi e tjerë, se cili të bëj punën e vetë, në mënyrë që neve të shikojmë gjërat si që janë realisht, që e drejta të jetë në vendin e vetë, dhe jo të gjykojmë këtu thjesht me dëshira, me pasione, me inate, me urrejtje ndaj njëri tjetrit. Këtë më duket se thamë, kështu që e bën Italia këtë gjë, e verifikon deri në fund dhe nuk i lodh shumë njerëzit për të thënë,
merre fëmijën kur nuk e mban dot as nona, as babai, e merr shteti derisa nona dhe babai, jo gjyshja. Nona dhe babai të jenë në rolin e vetë të përndërimit, të respektojnë vendimin e gjykatës për regjimin e përndërimit. Kështu që është një praktikë re që ka filluar në Shqipëri. Prandaj, ka thënë që në kryet e erës, të gjitha organet ligjzbatuese, të gjitha ato zyra që duhet monitorojnë jetën e këtij boglushi, kemi të bëjmë me një fëmijë 5 vjeç. Unë nuk e di se ku do shkoj ky fëmijë 5 vjeç kur të rritet në të ardhmen. Duhet ta kuptoj Egla në radhë parë si nën, duhet ta kuptoj Armando në radhë të dytë si baba, video njëra pal, video pala tjetër për të vërtetuar fjalët e njërit prind apo të tjetrit. Ndërkohë askush nuk interesohet se çfarë po ndodh brenda atij fëmijë. Megjithatë, unë i bëj thirrje Egla, kemi diçka tjetër për të më? Po, të fundit, se do ta mbyll. Ju faleminderit edhe është ndjek, po ndjek që ardhje që përfundoi gjithë këtë histori, gjithë pastorjat i vuan i mbir. Unë dua që organet kompetente të flasin dhe të flasin sa më shpejt për gjithçka. Jam e hapur të merren të gjithë psikologët vinë, ashtu siç kanë ardhur edhe para disa ditësh edhe kanë marrë djalin dhe kanë pyetur pa prezencën e askujt. Ashtu siç kanë ardhur edhe në Kopësht dhe kanë pyetur për vjeshmërinë e fëmijës, gjatë një viti ka pasur tendenca dhune nga gjyshja e ka përmendur. Unë nuk mund të them asgjë derisa organet kompetente dua ndihmë nga shteti e para të hapen të ambulantët. Ja kërkoj prokurorisë së Beratit këtë gjë. Nëse un kam pasur kërcënime ose janë fyer nga zonja deri aty sa më ka thënë që do ta marr fëmia një ditë ose do ta çmend ose do ta vdes. Dhe tjetra, i lutem Armandos, të gjejmë një gjuhë të përbashkët për atë fëmijë. Lëren atashën jashtë, lëren verin jashtë. Është Argentini në mes. Do vi tur kur nesër na drejtoi gishtin dhe thotë, ti s'ke qenë një babai një dënj, ti s'ke qenë një nënë dënj. Kjo ishte mesazhi që ne dëgjojmë ato për cilësi. Nesër një ndihmë nga zonja avokate, si do të bëjnë nesër kur të vinë të marrin djalin? Do të kërkosh mbrojtje nga policia, që policia ta ketë në vëzhgim që në momentin, sepse dhe u acarua situata sot, që në momentin që ti e dorëzon fëmijën, dhe deri sa fëmija të mbrit tek juve, të jetë në vëzhgimin e policisë. Do shkoni më njëherë që sot në rajonin e policisë, edhe të kërkoni mbrojtje të veçantë. Është problemi sepse do të fillojmë prapë me iden, siç filluan pas 24 ditësh që babai gjyshi e dhononte, do fillojmë prapë nesër dhe ky është ai meraku si nën, sepse nuk mund të rri fëmia 12 orë në polici, është e tmerrshme. Atëherë, falenderoj Eglën që e përballoi deri në fund transmetimin e këtij emisioni, falenderoj avokaten edhe psikologën, falenderoj të gjithat ata teleshikues që me telefonatat e tyre brenda dhe jashtë kufijve të Shqipërisë kanë telefonuar në redaksin ton, kanë dhënë mendimin dhe opinionin e tyre. E kemi të pamundur që të gjitha telefonatat ti kishim mirëpritur ditën e sotme, ju vazhdoni na shkruani në faqen tonë të Facebook-ut, emisioni me zemër të hapur, jepni mendimet dhe opinionet tuaja, vetëm ju lutem pa ofendime të njërës apo të tjetrës palë, ju lutem edhe njëherë kërkoj këtë gjë, jepni mendime dhe opinionet tuaj në ndihmë se si mundet të ketë një jetë normale fëmia vetëm 5 vjeç. Na ndiqni edhe në Instagramin ton, njëkohësisht ajo që është më e rëndësishme na ndiqni edhe në kanalin ton në YouTube News 24 Albania, aty klikoni tek emisioni me zemër të hapur dhe gjeni të përditësuar çdo puntat të këtij emisioni. Njëkohësisht na gjeni edhe në Agjencinë e Lajmeve Balkanweb. Bashndajemi këtu, do ritakohemi ditën e hënë me të tjera emisione si ky sotme, sepse të tjera tema kanë qëndruar pezull nga java e kaluar, do fokusohemi gjithmonë edhe tek gjakmarrja, edhe tek fëmijët të cilët e kanë të pamundur që për shkak të këtij fenomeni nuk fillojnë dhe nuk ulen dot në bangat e shkollës, sepse javën tjetër fillon edhe shkolla për gjithë voglushët. Miqtë mi, ndajemi këtu, ju uroj të gjithëve një fundjavë sa më të këndshme, pa stres dhe pa probleme, kjo është më e rëndësishme. Miru takofshim.